Një vit nga refuzimi vizës nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të dhe familjen, ish kryeprokurori Adriatic Lalla kontrakton kompani lobimi në SBA dhe kërkon heqjen e këtij sanksioni. Vetë kompania lobuese Shërtermonte LLP ka bërë publike në internet kontratën të cilën tashmë e ka regjistruar pranë Departamentit të Shtetit. Kontrata mban datën e regjistrimit 15 shkurt 2019 dhe objekt të saj kanopikon 12 vendimin e anulimit të Departamentit të Shtetit, i cili më 14 shkurt 2018 shpalli të padëshiruar në Amerikë Lallën dhe familjen e tij. Kjo kontratë nuk bën një shpim të paguar nga ish numri 1 i akuzës në Shqipëri, ndërsa Shërtermonte deklaron se ka një pagesë prej 5000 dollarësh të bërë nga një kompani me sedi në Washington, Lita Brothers. Ndërsa në pikën 7 të kësaj kontrate, klienti për të cilën është vënë në lëvizje Shërtermonte, është regjistruar emri i ish kryeprokurorit Lalla me adresë Rruga Gramos Pashko 19 Tiranë. Report Televizion kontaktoi me ish kryeprokurorin Lalla në lidhje me këtë lobim, ndërsa pranoi ekzistencën e kësaj kontrate. Lalla tha se në këtë moment s'ka asnjë koment për mediat. Lobistët sipas këtij dokumenti rezultojnë të jenë Michel Termonte dhe shtetasi Michel Gibaldi dhe pritet të përfaqësojnë interesat e ish kryeprokurorit në këtë proces. Shërtermonte rezulton se është një kompani lobimi me sedi në New York dhe drejtohet nga avokati Michel Termonte. Lalla ndërkohë është në hetim nga krimet e rënda për pasurinë e tij, një pjesë e cilës është vënë në sekuestro preventive, ndërsa më herët u larguan nga hetimi duke hequr dorë nga statusi i magistratit, çka solli që ndaj tij të mos aplikohet vettingu.